Gjermania mbështet procesin e integrimit evropian të Shqipërisë. Ministri i Jashtëm Walter Steinmeier, gjatë një takimi që pati me homologun shqiptar, vlerësoi ecurinë e Shqipërisë për reformat, ai cilësoi zbatimin e plotë të reformës në drejtësi si një gur themel për rrugëtimin evropian. E jo vetëm ne, edhe Komisioni ishte i angazhuar në bisedimet me Shqipërinë, por në fund këto përpjekje u përkthyen në reformën në drejtësi. Kjo është shprehje një zhvillimi dhe një konsolidimi të brendshëm politik, dhe kjo çon në konstatimin se Shqipëria, çka nuk pritet edhe nga shumë në Gjermani, është shndërruar në një spirant stabiliteti në vitet e fundit në Ballkanin Perëndimor dhe është një partner i ngushtë jo vetëm i gjithë evropianëve së bashku, por edhe për Gjermaninë. Gëzohem që reforma në drejtësi u miratua dhe unë dua t'ju pohoj se ne do të vijojmë mbështetjen me mundësitë tona nëse ato shoqërohen me reforma të mëtejshme. Jam optimist dhe inkurajojmë Shqipërinë që të vazhdojë në rrugën e nisur të integrimit evropian. Nga ana e tij, ministri Ditmir Bushati vuri theksin tek nevoja për zbatimin e ligjit të vettingut. Reforma në fushën e drejtësisë është një prej reformave më të qëndësishme që përbëjnë boshtin e madh të fushës së sundimit së drejtës në ekonomi. Në këtë drejtim jam mjaft inkurajuar nga mbështetja gjermane për procesin e reformës, për hapat e vazhdueshëm që ne do duhet hedhim në këtë proces dhe mbi të gjitha për vizionin e qartë politik të Gjermanisë për sa i përket ecurisë këtij procesi. Takimi dy ministrave të jashtëm zhvillohet pak ditë para vizitës së kryeministrit Edi Rama në Gjermani me ftesë të kancelares Angela Merkel. Biseda mes Bushati dhe Steinmeier është pjesë e lobimit të diplomacisë shqiptare pas marrjes së rekomandimit të Komisionit Evropian për çeljen e negociatave.